Një prind nga New Yorku i cili dëshiron që të martohet me fëmijën e tij biologjik, ka kërkuar nga gjykata federale e Manhattanit që ta deklaroj antikushtetues ligjin që ndalon incestin me pretendimin se martesa është çështje e autonomisë individuale. Si pas New York Post, në padinda i ligjit nuk specifikohen gjinia, mosha apo vendbanimi i prindit dhe fëmijës. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Si pas tyre, lidhja në martes dhe t'i bashkon të ata më shumë në një nivel intim dhe shpirtror. Prindi thot se duan që t'i propozoj njëri tjetrit, por nuk e kam bër ende diçka të till, nga frika se mund të shkaktojnë dëm emocional nëse fejohen dhe nuk mund të martohen dot ligjërisht. Ligji në New York thot se incesti dënohet deri në 4 vite burgim.